Prej 270 votave të kolegjit elektoral sa duhen, 267 i fitoj. Kështu Donald Trump nuk priti më, por e shpalli fitoren. Dua t'i falenderoj Amerikanët për nderin e jashtëzakonshëm që më zgjodhën si presidentin e tyre të 47. Në këtë fjalim të ti, të parin pa u zyrtarizuar ende si shef në shtëpinë e Bardh për herën e dytë, e i siguroi Amerikanët për një gjë. Unë do të luftoj për ju, familje tuaja, të ardhmën tuaj. Nuk do të ndalem derisa të sjellim një Amerikë të fortë dhe të begat. Kjo do të jetë një epokë e artë për Amerikën. Ne do t'ju bëjmë krenar dhe të lumtur. Unë dua që një ditë të shikoni prapa dhe të jeni krenar që keni votuar për këtë grup njerëzish pas meje. Dhe këtë deklarim që bëri, turma e mbledhur enkas për të në Florida ja ktheu në këtë mënyrë. Pos fitores në votën elektorale, Trump bëri dhe një kthes të madhe edhe në Senat, duke imposhtur demokratët. E kemi kthyer edhe kontrollin në Senat. Wow! Për këtë kthim, që ky e quajti si më i madhi në historinë amerikane, republikani i siguroi bashkombasit se së bashku, Amerikën do ta bëjnë madhështore sërish. Ndryshe prej taborit republikan, qeti ishte natë të demokratve. Rivalja e Trumpit në këtë garë, njëherë zëvendës presidentja e SBA-s Kamala Harris, nuk ka komentuar ende rezultatin e këtyre zgjedhjeve.